Okej, okay, që nga ka driu Zeka, ekipi i Zotit Hyseni, edhe këja ku e ka fokusin kryesor tek kjo pikë që është më rëndësishmja pasi pa zhvillim ekonomik, pa një projekt të madh, vështirë të ndodhen dhe të tjera. Okay, sa I përket pikës ku ne e kemi prek, do me thone kemi shujt ekonomia lapiane për tregun evropian. Jemi mundu të I përmbledhëm një disa pika të saktume në programin tonë që do të punojmë në adrejtim që bizneset në Podujev do të prodhojnë edhe do të eksportojnë për vendet evropiane. Në këtë mënyrë do të krijojmë një zyre zhvillimore ku bizneset aktuale do të mrinë të vinë të informohen për në lidhje me certifikimi dhe përmbushjen e standardeve ndërkombëtare dhe po ashtu do të bëjmë vizita bashkë me bizneset në për vendet të ndryshme jashtë Kosovës për të ndihmuar atyre që të eksportojnë produktet e tyre. Po ashtu, e kemi menduar krijimin e një zyre për diaspor, ku do të zhvillojmë, do me thonë, marrëdhënie bilaterale me njerëzitan që I kemi në diaspor, që mundësojmë atyre. Diaspora e regjistruar për të plotësuar 400.000 se janë të regjistruar, 5% logaritën se janë me vendlindje nga Podujeva. Po, nëse më lejohet të ndërhyj këto, ne...